që në orët e para të mëngjesit besimtarët musliman kanë falur Kurban Bajramin. Kjo është festa në cilën muslimanët tregojnë sakrificën në emër të besimit tek Perëndia. Në qytetin e Shkodrës, falja e Bajramit është kryer në të gjitha xhamitë të qytetit. Star Plus ka përcjell për gjithë besimtarët festën e Kurban Bajramit live nga xhamia e Bubeker. Përfaqësues të Mufsinisë së Shkodrës kanë uruar të gjithë besimtarët për këtë festë të shënuar, por duke dhënë edhe mesazhin e faljes dhe tolerancës mes njëri tjetrit në këtë ditë të shënuar. Mesazhet e Kurban Bajramit janë të shumta, por kryeqendër ose kryefjala e këtyre fjalëve, si të imamit, ashtu dhe të vetësime, janë pikërisht të shprehim sot në këtë ditë të mallëshme, sakrificën, unifikimin dhe vazhdimitetin në mesin tonë. Dhe pikërisht sot duhet të zotohemi, të jemi vllazër, të shtrim dorën e pajtimit, ata të cilët kanë mos marrëveshje sipër, le të pajtohen sot për hir të Allahut xhaleshanu. Ata të cilët janë në gjakmarrje, le të falin për hir të Allahut xhaleshanu. Ata të cilët janë në konflikt, le të afriten për hir të krijuesit ton të përbashkët. Dhe sot do të zëtohemi sepse të gjithë jemi njësoj, të gjithë i besojmë Allahut njësoj, të gjithë i drejtohemi kibles, të gjithë besojmë në kushtet e besimit, në shtyllet e islamit, të gjithë dënojmë së bashku pa drejtësit, ose të gjithë së bashku mundohemi që të ngulisim në zemra tonë, në mesin e besimtarve, frymën e paqes, frymën e tolerancës, frymën e dashurisë në mesin e njerëzve pa përjashtim. Në themel të kësaj feste qëndron kurbani si një traditë e gjithë besimtarve në këtë ditë të shënuar, që në vetvete ka mirënjohjen dhe ndihmën ndaj stresës së varfër, ku besimtarët e devotshëm musliman shprehin vullnetin e tyre për të qenë pranë këtyre njerëzve, duke dhënë diçka nga vetja e tyre. Waj'alnakum shu'uban wa qaba'ila lit'arafu inna akramakum indallahi atqakum.